Evgenier, të më falni. Ndjes. Nuk e kuptova pse u ndërpre, ndoshta sepse po flasim për argumente shumë delikate, nuk ndodhi asnjëherë, është e repar që po ndodh me fjalë që të ndërpritet një video live. Kërkoj ndjes, nuk ishte për fajin tim. Dhe të më falni, kështu që shpresoj që këta miqtë me fjalën qofse me të vërtet bojkotojnë këtë video live, unë do t'ju lutesha me fjalë vetëm që të dëgjoni se është vetëm një diskutim që bëhet së bashku, sepse në një diskutim nuk diskutohet do nxirin idetë më të mira. Nuk po shajm askënd, nuk po themi asgjë kundra ligjeve, përkundrazi, por po themi një të vërtet për ato çfarë po ndodh. Pra, unë do të vazhdoj akoma më tej, ja ku e kam këtu tani atë ligjëratën. Jeni akoma? Okej, okay, ju falenderit, të më falni edhe njerë, e shikoj që u rimor prapë, të më falni, nuk ishte për fajin tim, nuk e di pse na e ndërpren, ndoshta Facebook-u, ndoshta këta miqtë e niveleve të larta. Nejse, vazhdojmë, nuk ka problem. Po thosha, kështu që në qovë se njeriu mundohet, nuk diskutohet për të mirë, ose për të mirën e ti, të familjes e ti, nuk diskutohet, edhe për familje, për buxhetin e aksionerve, do të ishte mirë me fjalë që të shifnin edhe në qovë se këto probleme, me fjalë, do të rikthehen në si quhet ai, boomerang, dhe në familjet e tyre, sepse ndoshta tani nuk bëjnë atë vaksinën ashtu siç po e bëjnë, do ta bëjnë të gjithë, por në një të ardhme, në qoftë se do bëhet ligj, me fjalë do ta bëjnë dhe vetë ata dhe fëmijët e tyre. Kështu që ideja ime ishte që është gjunaf i madh, me fjalë, që të mos kontrollohen këto vaksina se çfarë efekti njanshëm kanë. Ashtu si që keni parë, çdo vaksin, çdo ilaç, çdo gjë që ne na kuron, ajo thot efekti kolaterali, me fjalë efekte kolaterale, që do të thotë që pjesë e saj, po thuaj 20% e sipër, 20% e sipër, krijon probleme të mëdha. Për më tepër, na krijon dipendencë, me një fjalë, ne në qëse marim diçka, qëfar do dhe qofta, ne na krijon dipendencë. Por, mos të harroni që përveç dipendencës, është një problem i madhë, që na ndryshon totalisht, jo totalisht, po shumë, me një fjalë, da ndryshon ADN-n tonë. Dhe ADN-ja jonë, se cilit prej nesh, me fjalë, është e rëndësishme, sepse ajo, në qovë se do kryojt në një formë ndryshe, me fjalë, në qovë se, më fali, do modifikojt në një formë ndryshe, mund të kryoj problemet të mëdha, me fjalë, gjatë kohës. Sepse natyra ka kryuar në një formë perfekte, dhe s'ma merë mendja që mos të vi kundra teje në të ardhmen. Por, po thosha, le të vazhdojmë. Mirëmbrëma, Roberto Hoxha, Bujar, Anton Kola, përshëndetje. Michel, përshëndetje. Të më falni edhe njerë që u ndërpremë për para, nuk ishte për fajin tim, nuk e kuptova pse, unë kam fibra optike këtu, që që është, linja është perfekte, dhe ndoshta e përsëris dhe njerë, ku e di, nuk e di, ndoshta dikush donde që të este e til, ndoshta ishte rastësi, nuk ka problem. Tani, le të vazhdojmë. Po thosha, kështu që në këtë kuadër të great reset të kësaj të themi organizate që bën do të bëj resetin total të botës, përveç këtyre vaksinave, përveç metodave të tjera, ata mendohet që po e bëjnë edhe nëpërmjet 5G-s.
Nuk e dini që ose jeni të informuar, po 5G është vendosur me kohë që do të ecim për para dhe tani ka dalë edhe 6G biles dhe që do ecim për para. Mendojt që me antë sistemit me fjallë 5G, do ketë disa frekuencë në fja që janë të lidhura direkt me këtë mikrochipin. Po qëfar ka të vërtet në këtë? Nuk e dim. Por mendohet që ashtu si të thamë edhe pak herën e kaluar, sa po e prejka, po e përsëris edhe një, të më falni, mendohet që me anë të këtyre valve, në fjalë që ose do kemi një mikrochip, apo një mikrochip biologjik në trup, në trupin ton, këto frekuencat do të vibrojnë me fjalë në trupin ton për të rrimë këmbur ose për ta ndryshuar ADN-n. Me pak fjalë mendohet kështu. Dhe këto antenat 5G që ngërkan pjesa kryesore me fjalë që transmetojnë këto valët. Nuk e dim, por mendohet të jetë kështu. Tani, ky mikrochipi që ka barcode, e pas kanë bërë kinezët, e unë po aqoj tani, e kanë përfunduar si projekt dhe ja ku e keni, po u aqoj. Njëkohësisht po i aqoj edhe linkun ku kam folur për mikrochipin që ka bërë Bill Gates të famshmin 666 që kam folur edhe në një kronik. Ja ku e keni edhe këtë, thjesht për informacion. Kështu që janë, mendohet që të jenë të lidhura bashkë që të gjitha këto. Por do eci më përpara sepse duhet të them diçka të rëndësishme. Radio Maria të Vatikanit para një jave o 2 javësh flitej për Covidin. Drejtori i radios vet ai pohoi që bota është po krijohet bota e Satanit me pak fjalë dhe me sa e kuptova me fjalë që të gjithë në përgjithësi, jo vetëm njerëzit me fjalë që mundohen si programi ynë, për shembull, apo kjo misën që mundohen të informojnë njerëzimin, po edhe njerëz të një nivelit pak më të lartë, për të thënë me fjalë që mundohen që të japin informatat njerëzve, dhe kjo më entuziasmon, sepse të pak të na jep forcën që në qofse të gjithë bashkë do fëtemi fjalën tonë, diçka do të ndryshojmë. Tani, do të flasim si stash për vijimin e këtij virusi që po thoshim më përpara. Pra të virusin 2 që mundet, si thot Bill Gates, që të dalë një tjetër virus numër 2. E përsëris dhe njëherë, ka surpriza, por le të vazhdojmë me këtë argument. Unë do t'ju citoj një diçka, shiko, sepse shumë më kanë shkruar dhe në përkomente që thonë që një pjesë nuk besojnë në fjalë që mund të jetë të gjitha të viruse ka patur, thonë, dhe nuk është e vërtet që Bill Gates apo të tjerë mund të jenë të lidhur, këtu janë vetëm komplote të tjerë. Okej, le të themi kështu, po unë tani do të citoj disa fakte, të paktën, i keni me referenca, që në qovë se dikush me fjalë donë të bindet për këtë, unë po aqoj. Tani, atere, thotë, laboratori Wuhan, thotë u kryua në vitin 2015, dhe kushtoi rreth 24 milion dolar. Morën pjesë shkencëtar nga Galveston, National Laboratory of Texas, dhe u financuan nga shteti amerikan, kështu që ky laborator dhe nga shteti francez morën pjesë për të bërë Wuhanin. Ja ku e keni këtu këtë, okay, laboratori Wuhanit. Ja po aqoj, ja ku e keni. Okay. Një tjetër thotë Bill Gates në vitin 2012, kujdes, flet për një problem të rritjes së popullsisë dhe që duhet kontrolluar me se zbëndën, para vitit 2050. Në qëfëse keni vërrem disa komente ose disa biseda që kam bërë, kam thënë që
brenda vitit 2050 duhet të ndryshoj se s'pa duam apo s'duam. Me fjalë duhet të ndryshoj DNA-ja, duhet të ndryshoj evoluimi i njerëzimit etj etj. Nuk dihet pse, por këta, edhe këta njerëzit, si po shtoshja, për shumë Bill Gates etj etj, thonë brenda vitit 2050, po vaqoj edhe këtë link, ja ku e keni, ok, njëkohësisht, mirë më rëma dhe të më falni, po qoj vetëm këto referenca që ti keni, ok, erdi, ja ku është, po, tjetra, ka një profeci të Bill Gates në vitin 2015 që thotë për punën e virusit, që ju duhet ta keni lexuar, ja ku e keni dhe këtë, me referenca, po aqoj një nga një, ok? Në 23 korrik të vitit 2015, Pirbright Institute registron një patent për koronavirusin, ok? Pasta instituti kontrolohet nga shteti britanik, ju e dini, dhe direkt nga fondacioni Bill Gates, edhe këtu, ja ku e keni, që të dyja këto, po aqoj edhe këto dy linqe, janë, thash edhe njeri, këto janë referenca, ashtu si gjithmonë me fjalë unë mundohem me fjalë që të marr informata me referenca të avçoj, me fjalë që ti dini, sepse kjo mund të ndryshoj, nuk diskutohet rrjedhën e vetes tuaj, me fjalë të jetës, po edhe të njerëzve që janë përreth. Në vitin 2019, National Biology e Kanadas, me fjalë, shkua në Wuhan me anë të një shkencëtarje, dhe quan disa kampione virusit të ebolës, të nipas edhe të koronavirusit. Dhe ky lajm u përhap nga Ministria Kanadeze. Në mars akuzuan të shkencëtarët të këtij laboratori duke kuar listën e tyre me fjalë që çfarë kishin dërguar nga vitin 2006 deri vitin 2018 këta në laboratorin e Wuhanit. Okej, nuk u arrestuan, por këta mendohet që kishin modifikuar të koronën, koronavirusit, edhe tarda financiari morën nga DARPA, që e dini shë agjensia Pentagonit. Ja dhe kjo, po vaqoj dhe këtë, okay? E përsëris edhe njerë, janë vetëm referenca thjesht për biset, nuk është se shpresoj që mos në imbili dhe njerë video live-in për këto referenca, janë i gjeni gjithandej, kështu që nuk është se i shpika unë. Në 18 tetor të vitit 2019 në New York u krye një simulacion për rastin e pandemisë. Pastaj e keni parasysh në këtë vit doli pandemia, edhe quhesh Event 201. Ja ku e keni këtu, eventi 201. Ja dhe kjo. Okej, okay, uaçova dhe këtë. Dhe si që thash dhe më përpara, pra një Madaskra, që është një gazetë ruse, e deklaron haptazi që virusi prek një lloj ADN-je, sikur do që ta modifikoj atë ADN. Pra, është ajo ADN-ja që u thash edhe herën e kaluar, me fjalë gjeta këtë, një shkrim të tillë ishte fantastik. Është quhet ajo ADN-ja si mund tuhet jo e zhvilluar që mendohet të prek më shumë këtë lloj ADN-je dhe ja ku e keni këtu. Okej. Okay. Ja ku e keni dhe këtë, të më falni që u aqoj këshu një nga një, po që se doni u aqoj dhe një gjitha bashk këto linqe. Dhe në fund gjetja e vaksinës u bë nga Moderna, nga shoqëria Moderna. Dhe sipas Forbes, një fjalë të gazetës, në janar të vitit 2016, Moderna firmos një kontratë 2016, një kontratë për një projekt shëndetësor botëror me fondacionin Bill Gates. Dhe Melan, Melinda, ja ku e keni këtu edhe këtë. Kështu që janë referenca për të kuptuar që ndoshta virusi mund tjetë edhe i manipuluar, nuk e dim, por që të paktën jemi të informuar që këto janë referenca të sakta, ja ku keni këtu dhe virusi numër 2 që më erdhi me një që ideja që të flasë edhe për virusi numër 2, dhe dua të them që një tjetër globalist, me një fjalë që quhet Klaus Schwab,
që mos gaboj, deklaron The Great Reset do të na çojë në fuzionin e identitetit fizik, digital dhe biologjik. Kush e kupton, le ta kuptoj, kush nuk e kupton, nuk ka problem, nuk mund të them detaje, ja ku i keni këtu, se do na mbyllin edhe njëherë pastaj po të flas detaje, e keni edhe këtë këtu. Okej, dhe globalizmi, si që dini, ja ku e keni, po i që edhe globalizmi që ta dini me fjasë se çfarë flasin ta globalistët në përgjithësi, ja ku e keni, janë shumë krerë nga gjithë bota, e keni këtu në një video, do shta keni parë dhe erë të tjera, po u aqova. Tani, pse u aqova të gjitha këto? Në natë parë për të kuptuar që kemi të bëjmë ndoshta me një reset, me të vërtet, një reset ashtu si shtuhet, reset global të gjithë njerëzimit, dhe sa do të fort të mund të jenë një grup njerëzish, pa mërë mëndja që një qofë se ngrihet gjithë bota në këmbë, nuk ma do mëndja që të mbeten aty ku janë. Me një fjalë do ndryshojnë shumë gjëra, e pa diskutuar që do ndryshojnë shumë gjëra. Dhe së fundmi dua t'ju them një sekret. Kësa era dhe po e them sekreti. Unë mendoj që deri në vitin 2050 do ketë probleme, nuk diskutohet, por pas vitin 2050 do ketë një zhvillim madhështor dhe njerëzit që do të jetojnë atë kohë, do të jenë krejt ndryshe nga ta që ne njohim sot. Mënyra e komunikimit do jetë ndryshe, njerëzimi do të jetë shumë më i evoluar dhe me mendime krejt ndryshe nga ato që kemi sot. Dhe kur njerëzimi të pranoj totalisht, po e përsërisë, ky është sekreti, kur njerëzimi të pranoj totalisht që atje jashtë ka një zgjuarësi shumë herë më të madhe se sa një grup njerëzish apo shkencëtar më i madh i botës, apo ndoshta dhe një qenie e vetme që mund ta quash si të duash ti, me fjalë, kur të pranoj që ka diçka më madhështore, atëherë do ndryshoj totalisht jo vetëm mendimi, po edhe gjithë bota. Kështu që unë për tani do ju le, sepse kjo ishte një për të thënë një lajm i gëzuar ky. Mendoj është i gëzuar sepse kjo do t'ju shtyj më merr mendja, do t'jap shkas me fjalë që t'ju shtyj drejt një evoluimi të secilit prej jush me fjalë për të mirën tuaj në radhë parë, pastaj edhe për të mirën e kolektivitetit në përgjithësi të njerëzve, por një mendim ndryshe, me një fjalë duke e i thirrur mendjes se cili, do të ndryshoj rrënjësisht dhe karakterin e çdo njeriu. Dhe kjo do të ndryshoj, do bëj ndryshimin e botës që njohim. Pra, shumë e quajnë këtë si dimensioni i 4 apo dimensioni i 5 që do vi. Por, dimensionet nuk janë në një tunel, për shkak që futesh nga një tunel në tjetrin. Jo, janë dimensione të perceptimit, janë dimensione të evoluimit të mendjes, me fjalë të atyre hercëve që kemi thënë, me fjalë të vibrimeve. Dhe mendoj që do të shkaktoj diçka ky debat edhe ky diskutim, me fjalë që po bëjmë jo vetëm ne sot, po gjithandej anë mban botës. Tani, unë ju thashë, unë do t'ju lë për një farë kohë, sepse tani vinë festat, kemi edhe punë të tjera dhe unë duhet t'ju lë një fjalë deri nga sa afërmi do jemi sërish pranë, një fjalë në për video live, por për disa, për pak kohë një fjalë duhet t'ju lë, sepse kam shumë punë që nuk mund të është shumë impenjative, shumë punë me fjalë që të lexosh mesazhet, ti kuptosh ato, të kthesh përgjigje njerëzve të tjerë dhe premtimet duhen mbajtur. Kështu që unë smarova videon e parë, merrem tani të filloj për këto diskutime që bëjmë sot etj. Kështu që nuk kam kohë për momentin se duhet të mbyll
këto punë që kam për momentin, dhe do shifemi sërish, në fjalë nuk do ndalemi, do bëjmë sërish këto video live, dhe thash së shpejti do shifemi edhe në kanal televiziv, dhe në të njëti moment, qoftë në kanalin televiziv, në fjalë First Channel, që do filloj emisioni, që do jemi bashk, por edhe gjatë këtyre diskutimeve. Ju them një diçka të rëndësishme, në diskutime do kemi edhe diskutime direkte me anë të stafit, me fjalë që do merret direkt me këtë gjë, që do flasim aty për aty, me fjalë në momentin që do pyesni, do përgjigjemi edhe kështu që do nuk do jemi vetëm, dhe do dëshiroja mendimin tuaj, sepse fal juve jam unë këtu sot. Dhe ju falenderoj pa mas, një nga një, që të gjithëve. Të më falni që parë që ishte kjo shkëputi e shkurtër, nuk ishte për fajin time, përsëris dhe një, ju falenderit pa mas, gëzuar vitin e ri, viti që vjen do jetë akoma më i bukur, kështu që le t'i lëmë këto viruse, çfarë janë, çfarë nuk janë, sepse ne kemi lindur nga hiçi dhe jemi shqiptarë, po flas, dhe kemi gjakun e fortë, kockën e fortë, edhe jemi larg pamës. Kështu që nuk na hedhin dot të na thyejnë. Dhe ma merr mendje që viti që vjen do jetë akoma më i bukur, akoma më i mirë. Kështu që gëzuar festat dhe do shihemi shumë shpejt. Ju dua shumë që të gjithëve. Natë mirë.